Ne hirë në Zotit, i hapim libra tek zbulesa, kapitulli i 2, rreshti i 18. Dhe engjëllit të kishës në Tiatirë shkruaj, këto gjëra thot biri Perëndis, ai që ka sytë si flak zjari, dhe këmbët e tij janë të ngjashëm me bronzë të shkëlqyeshëm. Unë i njoh veprat e tua, dashurinë tënde, besimin tënd, shërbimin tënd, durimin tënd, dhe e di që veprat e tua të fundit janë më të shumta se të parat. Por kam disa gjëra kundër teje, sepse ti e lejon gruan Jezabel, që e quan veten profetesh, të mësoj dhe të mashtroj shërbëtorët e mi, të kuvërojnë dhe të hanë gjëra të flijuara idhujve. Dhe i dhash kohë që të pendohet për kuvërinë e saj, por ajo nuk u pendua. Ja unë e flak atë në një shtrat vuajtjesh, dhe ata që kuvërojnë me të në shtrëngim të madh, por nuk u penduan për veprat e tyre. Dhe do t'i godas me vdekje bitë e saj, dhe të gjithë kishat do të njohin se unë jam ai që jeton mendjet dhe zemrat, dhe do t'i jap gjithë secilit nga ju sipas veprave të veta. Por juve dhe të tjerëve që janë në Tiatirë, që nuk kanë këtë doktrinë dhe nuk i kanë njohur thellësirat e Satanit, siç i quajnë ata, unë them, nuk do të vë barë tjetër mbi ju. Por mbani fort atë që keni, derisa të vi. Dhe kujt fiton dhe i ruan deri në fund veprat e mia, do t'i jap pushtet mbi kombet. Dhe ai do t'i qeverisë ata me një shufër hekuri, dhe ata do të thyen si jenë argjile, sikurse e mora, dhe unë pushtet për ati tim. Dhe unë do t'i jap yllin e mëngjesit. Kush ka vesh, le të dëgjoj atë që thot fryma kishave. Amin. Lavdi Zotit, Zotit i bekoj këto fjalë në zemrat tona dhe të mbushi me frymën e shenjtë. Falenderojmë Zotin për fjalën e tij, për frymën e tij të shenjtë. Lavdi Zotit, edhe është edhe nderësh edhe gëzim i madh që kemi ardhur këtu në praninë e Zotit. Dhe të lutemi Zotit që edhe të na japi edhe një frymë të përulur, frymën e zbulesës, pse e them këtë gjë, sepse Perëndia u jep hir të përulurve, ata që kanë frymë të përulur, që çdo gjë dhe për çdo gjë falenderojnë Zotin, i janë mirënjohës Zotit dhe i japin lavdin Zotit Perëndis. Perëndis, Krishtit Zotit ton dhe frymës shenjtë, sepse kjo është edhe bashkësia që duhet të kemi dhe kemi. Bashkësia me Atin, bashkësia me Birin, bashkësia me frymën e shenjtë dhe bashkësia me njëri tjetrin, me vëllezërit edhe me motrat. Lavdi Zotit. Prandaj thot edhe këtu te letra e parë e apostullit Gjon, po tecim në dritë, do më thënë në qose bëjmë si pas zvullnetit të Zotit, si kurse ai është në dritë, atëherë kemi bashkësi me njëri tjetrin, dhe atëherë gjaku Jezu Krishtit na pastron birit të tij, na pastron nga çdo mëkat dhe papastërti. Lavdi Zotit, e falenderojmë Zotin edhe për atë vepër të madhe dashurie që bëri atje në kryqën e Golgotës. Lavdi Zotit. Është letra e katërt drejtuar kishës së Tiatirës, janë dy letra, tre letra të tjera përpara kësaj, te njëra drejtuar kishës së Efesit. Diçka që kishte Zoti nga i tyre ishte dashurinë tënde të parë me lehtë. Lavdi Zotit. Tek drejtuar kishës së Zmirnës, thot mos ki frikë nga ato për cilën ti do vuash, sepse do provoni dhe do keni shtrëngim për 10 ditë. Tek letra e tretë, kam disa gjëra kundër teje, sepse ke disa që mbajnë mësimin e Balamit, që mësoi Balakun të vër një gur pengese bijve të Izraelit që han flijime idhujsh. Lavdi Zotit. Ndërsa
Te letra e katër, ajo për cilën neve lexojmë. Zoti, po ta shikojmë me kujdes, është në lavdi këtu, thot biri Perëndis i ka sytë si flak zjarri, këmbët e tij të ngjashëm me bronz të kulluar, lavdi Zotit, edhe thot i njoh veprat e tua, të shikoj se çfarë bën, të shikoj me çfarë merresh, të shikoj çfarë mendon, të shikoj se cila është ajo thellësia e zemrës tënde, çfarë ke ti në thellësinë e zemrës tënde, të shikoj se sa përpiqesh mundin tënd, lavdi Zotit, por ka diçka që është shumë problem. Për shëbëtorin, thotu e engjëllit të kishës në Tjatir, dhe cili ishte problemi. Atë që Zoti na flet, Zoti na vën në dukje, duhet ta kemi kujdes, edhe ajo që Zoti kërkon e di se cili është vëllezër e motra, të pendohemi dhe të kthehemi. Fjalë Zotit gjithmonë na kontrollon, frymë e shenjtë gjithmonë na kontrollon. Dhe cili ishte problemi, ajo për cilën sot Zoti më ka vënë në zemër. Kam disa gjëra kundër teje, sepse ti e lejon gruan Jezabel, biletë originali thot gruan tënde. Jezabel, që e quan vetën profetesh, që e quan vetën profetesh, të mësoj dhe të mashtroj shërbëtorët e mi, të kuvëroj dhe të hanë gjëra të flijuara idhëve. Për çfar bëhet fjalë? Është një kurvëri frymore. Brenda në kish, një shpirt njeriu, një motër, më saktë të themi, arriti deri atje sa të devijoi nga rruga e Zotit, bile jo vetëm problemi i saj, por akoma më keq, mëson të tjerët me atë që ka në zemër, me atë të keqe. Do më thënë dy të qia, problemi i saj edhe problemi që sjell në kish. Lavdi Zotit. Ajo që na mëson fjalë e Zotit të kemi kujdes, është që rënja e njeriu do ta shikojmë edhe më pas, e dini si vjen. Avash avash, edhe rënja e njeriu. Avash avash dhe gjendja e tij sa vjen dhe bëhet akoma më keq, nëse nuk vjen në vete, nëse nuk pendohet, nëse nuk kërkon gjakun e Jezu Krishtit, të kthehet, Zoti ta lajë, ta pastroj dhe të filloj prapë në kënd të Zotit. Këtë gjë bën dhe kjo grua, grua e Jezabel, e cila jo vetë për vetën e saj thash, por mësonte edhe të tjerët. E dini, që është kurvëria frymore? Nuk adhuron Zotin Perëndin, adhuron idhuj. Sillin tjetër ungjill, predikojnë tjetër gjë, nga ai që kemi në duar. Si thot apostulli i parë. Po ta shikojmë me kujdes, apostulli i parë fut veten e tij dhe tërë apostujt e tjerë, thot. Edhe ne thot në radhë të parë. Edhe një engjëll i ardhur nga qielli ju predikon një ungjill nga ky që keni marrë në duar, i mallkuar qoftë. Bile përsërit dy herë këtë gjë. Edhe vetë ne ose një engjëll i ardhur nga qielli ju predikon një ungjill të ndryshëm nga ky që keni marrë në duar, i mallkuar qoftë. Do më thënë është vula e frymës së shenjtë. Mos luaj me fjalën e Zotit. Fjalë e Zotit është një. Lavdi Zotit. Në qoftë se ti ke kuptuar deri tani thirrjen e shenjtë që bëri Krishti, që të bëri ty personalisht, ta kalosh kohën e shtektimit këtu mbi dhe, me pastërti, me shenjtëri dhe me frikën e Zotit, që unë do qëndroj besnik të fjalë e Zotit. Lavdi Zotit, këtë gjë bën dhe kjo grua, këtë gjë bën dhe kjo në kish, edhe ishte me rrezik të madh, sepse site dhe problemin vetë në kish. Edhe i tërheq këtë vëmendje, engjëlli të kishës, më saktë shërbëtorit në kish që ishte, i thot ti e lejon gruan Jezabel, që të bëj këtë gjë. Domethënë çfarë do të thot? Nuk e ndalove.
nuk e ndalon, sepse ajo që bën kjo, është mëkat. Lavdi Zotit, prandaj e quan me këtu edhe kurvëri, sa kurvëri frymore. Lavdi Zotit. Do desha për pak momente tek dhjata e vjetër, besoj se e mbani me historinë e Solomonit, birit të Davidit, të cilit Zoti gjësej i foli tre herë. Lavdi Zotit. Herën e parë, masi Zoti e bëri mbret, është në faktin 378, ata që munden, ata që s'munden, nuk ka problem, në Gabaon, kur ai flijoi, gati 1000 holokauste, Zoti i doli në ëndër natën Solomonit dhe Perëndia i tha, kërko çfarë të duash dhe unë do t'a jap, në faktin 378. Solomoni u përgjigj, ti ke treguar një dashamirësi të madhe ndaj shërbëtorit të Davidit atit tim, sepse ai jeste përpara te me besnikëri, me drejtësi dhe me zemër të pastër ndaj me. Ti ke vazhduar të shfaqësh ndaj tij këtë dashamirësi të madhe dhe i ke dhënë një birë që të ulet mbi fronin e tij siç po ndosot. Tani o Zot Perëndia im, ti ke bërë të mbretërosh shërbëtorin yt në vend të Davidit atit tim, por unë jam vetëm një fëmijë dhe nuk di si të sillem. Përveç saj shërbëtori yt është në mes të popullit që ti ke zgjedhur, një popull i madh tepër i shumë për të numëruar dhe llogaritur. Jepi pra shërbëtorit tënd një zemër të zgjuar në mënyrë që të administroj drejtësin për popullin tënd dhe të dalloj të mirë nga e keqja. Kush në fakt mund të administroj drejtësin për popullin tënd kaq të madh? I pëlqeu Perëndisë që Solomoni bëri këtë kërkesë. Atëherë Perëndia i tha, meqense kërkove këtë dhe nuk kërkove për vete, as jetë të gjatë, as pasuri, as vdekjen e armiqve të tu, por ke kërkuar zgjuarësi për të kuptuar atë që është e drejtë, ja unë po bëj atë që ti ke kërkuar, po t'i jap një zemër të urtë dhe të zgjuar, sa nuk ka pasur asnjë para teje dhe nuk ka për të dalë askush si ti mbas teje. Po t'i jap edhe atë që më ke kërkuar, pasuri dhe lavdi, kështu që midis mbretëve nuk do të ketë asnjë si ti për të gjitha ditët e jetës sate, por me kusht. Shikoni kushtin. Në rast se ti ecën në rrugët e mia, duke ju bindur statuteve dhe urdhrimeve të mia ashtu siç bëri Davidi ati yt, un kam për të zgjatur ditët e tua. Lavdi Zot. Kjo ishte shfaqja e parë e Perëndis te Solomoni. Të kemi kujdes kushtin që do të qëndrosh besnik urdhrimeve të mia. Lavdi Zotit. Dhe mbasi kaluan në Mosgaboj gati 7 vjet, bëri tempullin që quhet tempulli i Solomonit. Zoti ju shfaq përsëri atje, lavdi Zotit. Dhe ishte shfaqja e dytë. Solomoni me lutje, me përgjërime, me zemrën të Zoti, dhe Zoti përsëri i thot, në qoftë se ti do ecësh sipas statuteve të mia dhe urdhërimeve të mia, nuk do adhurosh idhuj, do ta kesh kujdes, do më thënë fjalën time, do të bekoj shumë. Më pas, e dini se çfarë ndodhi. Avash-avash filloi rënja e Solomonit. Avash-avash filloi rënja e Solomonit. Çfarë ndodhi? Nuk do largohemi nga tema, nga ajo për cilën Zoti na vuri në zemër. Zoti tha, nuk do lidhesh me gra të huaja, sepse ato patjetër që do ta rrëmbejnë zemrën tënde.
Nuk do adhurosh idhuj. Unë jam Zoti Perëndia yt, që ka krijuar qiellin dhe tokën. I ati të Davidit edhe yti. Dhe në qofse do qëndrosh këshu besnik, do të bekoj. Dhe çfarë thot fjalë e Zotit? Kur kaloi koha, thot, përveç birë së faraonit, e dini, mori binë e faraonit, Zoti i foli, që nuk do lidhësh martesa me gratuaja, e dini, gjen e parë që beri mori çupën e faraonit për grua, nga Egjipti. Më paso, dashuroj edhe shumë gratuaja, kur Zoti i thanë, nuk do t'a bësh këtë gjë. Thot, Moabite, Amonite, Idumeje, Sidonije dhe Hiteje që u përkisin popujve të cilës Zoti u kishe thënë, bijve të Izraelit. Nuk do të lidhni martesa me ta, është kapitulli 11, është në faqen 301. Nuk do të lidhni martesa me ta, as ata me ju, sepse ata do t'a kthejnë me siguri zemrën tuaj dhe perënditë tyre, dhe nga perënditë tyre. Por Salomoni u bashkua me këto gra nga dashuria. Dhe thot pati si bashkëshorte 700 princesha dhe 300 konkubina dhe bashkëshortet e ti ja qorë ditën zemrën. E kuptoni tani kishte një mijë gra dhe nga dashuria që kishte për to ja qorë ditën zemrën. Labdi Zotit, çfarë ndodhi kur themi ja qorë ditën zemrën? Kështu kur Solomoni u plak, bashortet e ti ja kthyen zemrën në drejtim të perëndive të tjera. Dhe zemra e ti nuk i përkishte plotësisht Zotit Perëndisë të ti, ashtu si zemra e Davidit atit të ti. Ndoqi Ashterothit, perëndeshën e Sidonve, Milkomin të Neveritsin e Amonitve, lavdi Zotit. Ndërtoi mbi malin përballë Jeruzalemit një vend të lartë për Kemoshin, të Neveritsmin e Moabit, dhe për Molekun, të Neveritsmin e bijve të Amonit. Kështu beri për të gjitha bashortet e huaja që digjnin Temjan dhe u ofronin flijim perëndive të tjera. Labdi Zotit, arriti Solomoni në një gjendje të tillë, Solomoni i bekuar nga Zoti. E dini, fjalë e Perëndisë na thot, Zoti i dha një dituri kaq të madhe Solomonit, sa nuk kishte më të mençur se Solomoni. Edhe një pasuri të tillë kaq të madhe, sa që thot as para ti, as pas ti, si ai njeri si Solomoni, biri Davidit. Por ja që ndodhi që ai atë dituri, atë mençuri që Zoti i dha, e dini nuk e përdori për të shpëtuar veten, nuk e përdori për lavdinë e Zotit, për të qëndruar besnik të urdhërimet e Zotit. Po të shikojmë tek fjalë e tij, tek ato që shkruan te librat e tij, thot, besoj e keni lexuar të tërë, i bëra të gjitha, thot, çfarë dëshironte zemra ime, çfarë lakmonte zemra ime, nuk lash asgjë pa shijuar. Është ajo që thot kotësi e kotësive. Lavdi Zotit, derisa shikojmë që zemra ti u shmang nga Zoti dhe filloi edhe ai të adhuroi idhuj. Zemra ti tashme nuk ishte plotësisht e Zotit. Adhuronte edhe Zotin, adhuronte edhe idhuj. Lavdi Zotit, edhe grave të ti u ndërtonte ato altaret që ato të adhuronin perëndit e tyre, të adhuronin idhujt e tyre. Dhe të themi sot, të themi sot, një kërm nga bota, edhe këtu në kish. Adhurojmë edhe Zotin, na pëlqen edhe lakmi e botës, lakmi e syve, krenari e kësaj bote, edhe idhuj që adhurojmë. Do thojnë do kush ka që adhurojnë idhuj, nuk e dim neve vlezër e motra zëmën e gjithse cilin. Zoti Perëndia e di, se çfarë bën njeri, çfarë bën titër dhe çfarë ka në thellësinë e zemrës gjithë secili prej nesh. Lavdi Zotit. Edhe Zoti i foli për herë të tretë kësaj radhe, por në zemërimin e tij i thot,
Me që se ke bërë këtë gjë dhe nuk e respektuar brezlidhjen time dhe statutet e mija që t'kisha urdhëruar, do të hiqë mbretërin nga dora dhe do t'ja jap shërbëtorit tënd. Me gjitha të për dashurin që ndije për Davidin atin tënd, këte nuk do t'a bëj gjatë jetës tënde, por do t'a hiqë nga duart e diri tënd, lavdi Zotit. Devijoj nga rrugë e Zotit. Lavdi Zotit. E dini se çfarë ndodhi, për sa kohë që ishte Solomoni në mbretërinë e tij, e dini mbretëria e tij ishte në mënyrë absolute me paqe dhe me qetësi. Asnjë armik. Asnjë armik. Në momentin që ky filloi të adhuroi idhull, të bëjë të gjitha ato që tha më lart, Perëndia ngriti armikun kundër tij. Ngriti një në pjesën jugore të Izraelit, në Mosgaboj ishte Hadadi, histori më vete e ti, i cili vajti dherë në Egjipt, faraoni i dha kunatën e ti për grua, e nderoje, respektoje, i dha toka, dhe pastaj vajti e ti edhe godiste popullin e Izraelit sa herë, si ton ishte si një gangren për popullin e Izraelit. Zotin ngriti pastaj një tjetër në verit i Izraelit, filloi edhe ai të luftoi Izraelin në veri. Ky në jug, ngriti thot pastaj Jeroboamin, që Solomoni pastaj nuk e deshi, në fillim e donte dhe e respektonte. E dini filloi problemi në Izrael. E dini fillojnë problemet në kishë, vëllezër e motër, nëse ne arrim në situata të tilla. Adhurojmë idhuj, përveç asaj që neve duhet të kemi që të adhurojmë vetëm Zotin Perëndin. Besoj se e mbani mend kur e pyetën Krishtin edhe i than, na thuaj, cili është urdhërimi më i madh? Edhe i thot, adhuro vetëm Zotin Perëndin tënd. Duaj Zotin Perëndin tënd me gjithë forcën tënde, mendjen tënde, zemrën tënde, më shumë se çdo gjë tjetër, dhe ta fumin tënd por si vetvete. Vetëm Krishtin në zemrën tënde, në zemrën tonë, vetëm Krishtin në zemrën tonë. Lavdi Zotit. Por ja që fillojnë probleme. Pse? Sepse duam edhe gjërat të tjera. Duam edhe gjërat e kësaj bote. Lavdi Zotit. E shikoni fillojnë probleme në Izrael. Do themi fillojnë probleme në kish. Për një arsye apo për një arsye tjetër. Sepse zemra nuk është e pastër. Sepse zemra nuk është edhe në plotësisht në Zotin. Lavdi Zotit thot edhe këtu te fjalë e Perëndis, o do t'i shërbesh njerit, edhe do urresh tjetrin, ose do duash tjetrin dhe do urresh njerit. Lavdi Zotit, nuk mund të kem pjesë të dy në zemrën tonë. Falenderojmë Zotin që na pastroi nga gjërat e botës, na thiri nga bota e mëkatit. Nuk i përkasim me kësaj bote me lakminë e saj, por i përkasim Krishtit. Dhe ta themi këtë me vendosmërinë më të madhe që unë i përkas Krishtit, nuk dua Zot asnjë gjë tjetër në zemrën time. Asnjë idhull të jetë në zemrën time. Lavdi Zotit, thamë edhe njerëz, çdo gjë që adhurohet në këtë botë përveç Zotit Perëndis është idhull. Lavdi Zotit. Dhe të kthehemi tek ajo që lexuam thotë e lejon gruan Jezabel. E lejon gruan Izabel që të adhurojnë dhe të flijojnë idhujt. Në qëse e mbani mend tek një Korintasve flet fjale Zotit për këtë gjë, për idhujt për sëri, është në faqen 199 të kapitulli 10 thotë: Prandaj të dashurit e mi, largoni nga idhujtaria, po ju flasi të mençur, gjykojni ju atë që them. Kupa e bekimit që ne bekojmë, nuk është vallë pjesëmarrja në gjakun e Krishtit. Buka që ne thyem, a nuk është vallë pjesëmarrja në trupin e Krishtit? Sepse ne të shumtit jemi një bukë, një trup, sepse të gjithë marrim pjesë të vetme në bukë. Shikoni Izraeli si pas mishit, ata që janë flimet, a nuk janë pjesëmarës të altarit. Qëfar të themi pra, se idhulli është diçka, apo se ajo që është flijuar idhujve është diçka? Jo,
Por them se gjërat që flijojnë jo e brejt, u aflijojnë demonve dhe jo Perëndis. Tani nuk dua që ju të keni pjesë në demonët. Ju nuk mund të pini kupën e Zotit dhe kupën e demonëve. Ju nuk mund të merrni pjesë në tryezën e Zotit dhe në tryezën e demonëve. A duam ne ta provokojmë Zotin dhe në xhelozi? A jemi më të fortë se ai? Vëllezër e motra, fjalë e Zotit është e pastër. Fjalë e Zotit është e pastër. Në qoftë se do të shkosh në mbretërinë e qiellit, bëj atë që thot Zoti. Kije kujdes të zemrën tënde, sepse nga zemra jote dalin të gjitha gjërat. Edhe çfarë ka zemra nxjerr goja. Kije kujdes zemrën tënde. Ki kujdes çfarë mendon. Ki kujdes çfarë flet. Ki kujdes çfarë ke në zemrën tënde. Ki kujdes me kë rri. Ki kujdes me kë bisedon. Ki kujdes ato që do të shijosh. Këtë jetë me lakminë e saj. Lavdi Zotit. Diku, fjale Zotit thot, kujdesni, kujdesuni, dhe esni si të menqur, jo si të marët, e kuptoni, jo si pa ment, por si të menqur me çfarë, kush ka frikën e Zotit e dini që është i menqur, a ish ka frikën e Zotit është i menqur. A i që ka frikën e Zotit, ka dituri, sepse është dituri e Perëndis. Është paqja e Perëndis, thot këtu fjalë e Zotit, dhe paqja e Perëndis që atë kalon çdo lloj zgjuarësie, do ruaj mendjet dhe zemrat tuaja në Krishtin Jezus. Lavdi Zotit. Dhe thot kini kujdes, sepse ditët janë të mbrapshta. Aq më tepër kur e dini që dita e Zotit erdhi. Lavdi Zotit. Mos u konformoni me këtë botë. Mos bëni njësh me këtë botë. Mos të kthemi përsëri te bota me lakminë e saj, me idhujt e saj. Por thot, transformoni dita ditës. Në përmjet kuj? Në përmjet fjales së Perëndis dhe frymës së Perëndis. Dita ditës. I shenjti le të vazhdoj të vetë me i shenjtë. Për të kuptuar, thot, cili është i miri dhe i pëlqyri vullneti i Zotit në jetën tonë, lavdi Zotit, aleluja. E shumë e rëndësishme të kuptojmë cili është i miri dhe vullneti i Zotit në jetën tonë. Edhe dini se kush e kupton se cili është vullneti i Zotit në jetën tonë. Ai që jeton në frymën e Zotit. Ai që kushtohet Zotit. Që lutet, që lexon, që adhuron, që falenderon, ata bekon në Zotin, vëllezër motra. Ai që falenderon Zotin për ditë, diku në një moment e dini se si shkruan fjalë Perëndis. Ini mirënjohës, thotë dhe paqja e Perëndis të banojë në zemrat tuaja dhe ini mirënjohës. Ata që janë mirënjohës, ata që falenderojnë dhe që adhurojnë Zotin, Zoti i jep një zemër të pastër që të shohin Zotin. Lavdi Zotit. Nuk thotë kështu. Ata do të shikojnë Perëndin. Lavdi Zotit. E shumë e rëndësishme, vëllezër e motra, që të rrojmë në frymë. Të ecim me frikën e Zotit. Që të mos katandisemi, si që janë katandisur disa, bile në event, thot, apostulli Paul, me keqardhi, po u them, si thot, me lotë në sy, se disa prej atyre që kishim ne, ecim si armiqtë të Perëndis. Zotë i matë të ketë mëshirë, të ketë mëshirë. Edhe, vëllezër e motra, të gjithë to që shikojmë edhe të dhjatë e vjetër këto raste, edhe të dhjatë e re, fjale Zotë i thotë, të gjitha këto gjera, thotë, undodhë natyre si shembull, dhe janë shkruar për paralemërimin tonë, për ne që jemi në mbarim, po mbarojnë ditët, po shkojnë ditët. Ditë e Zotit po afron. Janë shkëruar për mësimin tonë. Sepse fjalë e Zotit thot, është për mësim, për bindje, për ndreqje, dhe për edukim me drejtësi që njeriu i Perëndis të jetë i pajisur me çdo vepër të mirë. Lavdi Zotit. Prandaj thot, të tëra këto janë shkruar për këtë gjë.
Prandaj thot ai që mendon, e thot në një moment më lart, ai që mendon se qëndron në kem, leço se mos bie. Dikun në një moment tjetër thot ai që mendon se di diçka nuk di asgjë, mos e mbaj vetë për lart. E shikoni pam Solomoni. Shikoj me raste të tjera që ran. Kështu që edhe ti, edhe unë, edhe kushdo qoftë, të ketë kujdese mos bjerë, mos tuaj unë di. Mos tuaj unë i di në majtë gjishtave gjerë, nuk është puna a i di. Shumë e mirë, sepse nga kjo mësojmë nga fjallë e Zotit, për puna është a i ben, vëlla im, motra ime. A i ben. Lavdi Zotit. Diku në moment, thot fjallë e Zotit, një njeri i ti, thot, është i ai që del në pasyrë dhe bëhet një dëgjues harraq që shikon veten e tij atje në pasyrë edhe kur ikë largohet harron se si ishte. Këta janë dëgjues harraq thot. Lezojnë edhe një dy në gojën e tyre, i di, nuk është nevoja të më mësosh, unë i di më mirë se sa ty. Okej, vëllai im atë. Por ti kujdes se mos biesh. Prandaj na paraqet dhe na flet fjalë e Zotit këtu. Ai që me ndonë se që ndronë, le të ketë kujdesë se mos bjerë. Lavdi Zotit, shpirti ynë gjendet gjithmonë në rrezik. E përsërisë edhe njerë, shpirti ynë gjendet gjithmonë në rrezik. Kjo është fjallë Zotit. Prandaj të kemi kujdesë, çdo hap të bëjmë të matu. Çdo hap me fjallën e Zotit. Me frymën e Zotit. Si pas vullnetit të Zotit, prandaj thotë të kuptoni, se cili është i miri dhe i pëlqyri vullneti i Zotit në jetën tuaj. Lavdi Zotit. Sepse koha ecën, ditët kalojnë, ardhja e Zotit është afër. E thot në një moment kur të vi vallë, thot, a do gjejë Zoti besim në tokë? Tek ty, tek unë, personalisht e gjithë se cili prej nesh. A do jemi ashtu sikur se Zoti na kërkon? A kemi ecur ashtu sikur se Zoti thot në pastërti, në shenjtëri dhe me frikën e Zotit? Zgjohuti, thot fjale Perëndisë tu, zgjohuti që fle. Dhe Krishti do të shëndrisë në ty. Lavdi Zotit. Diku në moment tjetër thot, shfrytëzoni kohën, thot, duke shfrytëzuar kohën, dita ditës, mos e le kohën ti ki kohë. Për gjërat të tjera kemi plot kohë. Ndërsa për shpëtimin ton, nuk i kushtojmë kohë. Lavdi Zotit. Vëllezër e motra, le të japim lavdin vetëm në Atit, Birit dhe Frymës Shenjtë. Lavdi Zotit. Lavdia vetëm Perëndisë dhe vetëm ai i jetë dhe të banojë në zemrat tona. Edhe Krishti më bën shumë përshtypje atje kur bëri lutjen e fundit. Thot, sepse i pëlqej, sepse bëj vazhdimisht ato që do ai. Krishti e thoshte këtë gjë. Po neve, çimi ne më tepër? Çimi ne më tepër? Asnjë. Duhet të bëjmë ato që Zoti na thot. Edhe kjo është siguria jonë. Fjala, e kemi thënë edhe herë të tjera, ekziston mundësia në njërë për shembull edhe profecia mund mos realizohet, sepse mund të thojë nga zemra dikush, dikush mund të flasë një ëndër edhe s'esh në Zoti, dikush një begim edhe s'esh në Zoti, fjallën e Zotit mbaj fort, sepse nga fjallën e Zotit nuk ke për të dalë kur. Lavdi Zotit. Dhe duhet të mbyllem me këtë, thotë letra e dytë e Timoteut, po të përbej pra për para Perëndisë dhe Zotit Jezu Krishti ka për gjykuar të gjallët të vdekur në dukën e tij dhe në mbretërinë e tij, i thot Timoteut, si shëbëtor, prediko fjalën, ngul kem me kohë dhe pa kohë, kritiko dhe qorto, këshillo me çdo durime dhe doktrinë, kryej shërbesën që Zotit ka dhënë. Mos ki turp të dëshmosh Zotin edhe mua, thot, lavdi Zotit. Edhe apostoli Paul, dini si thot, mimitoni mua,
ashtu si kurse unë jam imitu si Krishti. Jini të shenjtë ashtu si kurse a i është i shenjtë. Lavdi Zotit. Sepse do të vi koha, kur njërzit nuk do të adurojnë do doktrinën e shëndosh. Por si pasendive të veta, do të mbledhin grumbuj mësusësh për të godolisur veshët. Dhe do t'i largojnë veshët nga e vërteta dhe do t'i silin drejt prallave. Por ti, rrisi qeli, keni par një roje kur rria ti të vendit ti. Sytë hapur, që mos kaloj armiku. Edhe neve, sytë e mendis hapur. Ku të fiksuar të fjalet e rëndis? Ajo është siguria jonë. Ti rrisi qeli që unë dua të bej fjalet e përëndis. Pra ndaj më thiri Zotin, që të zbatoj urdhrimet e ti, të zbatoj fjalën e ti, sepse ai që do zbatoj, do ketë të drejtën të marrë pjesë në drurin e jetës. Do jetoj përjetësisht me Zotin. Prandaj thotë rrisi qel në çdo gjë. Fjalën e Perëndis ta ham ashtu si kurse është. As më pak, as më shumë, as majtas, as djathas. Jo se kam dëgjuar, jo se e thon. E dini, fjalë e Zotit thotë hiq dorë nga prallat, nga gjenealogjit, nga diskutimet e marra. Fillojnë edhe diskutojnë edhe diskutojnë edhe diskutojnë. Pse e njeri e bëndi gjenë? Bile do thonë do kush nuk mund të diskutoj. Thoj njerë, dujerë, thotë fjallë e Zotit. I thuaj fjallë e Zotit, nuk do të besoj. Atere thotë fjallë e Zotit, qortoj njerë, dujerë, njeri unë sektar, njeri unë hipokrit, edhe lere thotë. Sepse një i tjilë është i qoroditur, sepse duke vepruar në këtë mënyrë, do më thënë që nuk e pranon fjallë e Zotit, më katon kundër vetës vetë. Lavdi Zotit. Prandaj thotë, hiq një dorë nga prallat, gjenologjitë dhe diskutimet e marra, sepse nuk ndërtojnë. Lavdi Zotit. Duro vuajtjet, krye punën e ungjëllëtarit, përmbushë plotësisht shërbesën tënde. Lavdi Zotit. Me dashuri, vëllezër, me prurësi, thash edhe njëherë ta lexojmë fjalën e Zotit, ta mbushë Zoti me frymëshin dhe të zbatojmë, të jemi zbatues të fjalës së Zotit me qëllim që të gjejmë hirë dhe mëshirë në sytë e Tij, jo vetëm tani, por edhe kur të vi fundi, na dënjësoj dhe ta marrë larg nga vetrinë e qellit. Amin.